je nënë, Allah katash. Sledi do me ne serioz, qa serioz, po kur rri do serioz, unë. Ja, hoti e kështu të kalojnë origjinën. Oh, shka. Qa hoti e burr. Tash me taku do takojmë, po, unë rrim bashkë, po se ti je kështu ndryshe, familjar. Unë më rritë po budallishe. Alma qa dush ti e din? Kush po të nalë? Hajde në Tetovë. Në Tetovë po më keni, Maqedoni më keni pas nesër. Kush dojmë takoni ka ja aeroporti, sa të dalë rob, sa ty më shifni. E keni më urar me krejt. Direkt, rob, sa të vije pri Budapesti avionit, unë më keni qatë të avion. Kollaj e keni me më gjetë, rob. Kush është të kalu kalimtar që ty kot, që ka pas rrugës në nisan. Ani bro, e lani se ke do me fletë dhe t'i gjumë, sa dhomë të dalë. Po hajde këte ka thashën më shët, mos shko ne ka jugu, ku me shku me ardhë atje? Po jugu. Futboll. Po duhet me ardhë, ku është aja dogana, në Korçë atje gati. Ke punë ti e por se do vinë njerëz të tjerë. S'ke punë do vinë tjerë 5 orë është. Po, Shumë arë 5 orë, me thonë drejtën. Pa më burr. 5 me shku e 5, ani shia në 10 orë. Ha? Ka unë s'ja vlen robt. Po. Ne ka Dibra ke me dalë. 3 orë thot njoni, nuk e di e burr. 3 orë, dha po që 3 orë, a mirë robt. Po në Google Maps 5 orë dilte. Qa? Nga Shqipëria. Po më, atë që ka Shqipëria, po atë keme ardhë tej prap, ke tanë ata orë. Edhe ishe, faleminderit dhe shik. Pse s'vjen nga Kosova, hoqi? Na klosi, vaj, këtë të miror, pse miron nga Dibra ose nga Korça, më tjetë ma kollaj. Dhe me ditë rrugën. Jo, vëlla thot 5 orë e ke. Po marrë bursa është kostot ajo, 4 orë ca. A shumë rëp të motra. Po të banej bilet tjetër është. Prej e bro. Bane e burr, prej i lesë, se bone dhuratën, prej biletën bro. I veshjet e Malzi. Banej bilet prej atje në Lisbon, në Frankfurt, Frankfurt, Podgoricë. Se ka Frankfurt direkt, pa atje në Austria. Po. Mirë është. Në dalim atëherë ne ka Mali Zi. Prej Maqedonisë në Kosovë, po do kalosh se s'bën Kosovë, bro, për me shku Malzi. E, po që vepra i të pre? Pre një për nesër. Po vaj lesh 200 euro ka bo kjo, por si shinon e lejmë ta. Po shoh. Ha shive pra. Po, po, po së bo, po ikim me këta, s'kam që bëjë. Pa shumë a bërë 5 orë dhe i lodhi njerëz. Shiko Zaku kanë të prit. Ha Gozak, a do vish më presësh Malzi. Bëhemi grupi treshë. Tresh atje, unë ti gango. Lozi ma kupton ku shumë shpulla syve. Ti ki për tunë për ero, Gozak. Fute, jo. S'futet ere, legeni. E kemë ka morë famë. Ba, si bëki, kur merr fame, pijën none me agap s'karëm. Qa diti për buzen. E ka zonë alli rëpë të modë kush i ti ku flin, nuk shko mo në lije, se kanë me agap e finemi ato, me grupin e vetë, me solet, me sene. Ti dhe hale këtu ke gjagji. Pse ke hyri ti të bozi karagjoz aty? Ti ja vuzin. Janë çunat mirë ata. U shërpte motat janë të këqija ato, po më gjë mu. Dhe bën nga 6-7 vet. E kapin Kozakun që aty, ja, Kozakun e kapin edhe tek ato po. Janë këqija ato se rrin grup. Me Kozakun, mo. Janë çunat mirë, s'merren me Kozakun ata. Mirë, mirë. Rëpte motat po them janë të rrezikshme. Kozakun, mo burr, kush merret me Kozakun? Po merren mos i vjen inati, por se s'duan ato kështu, por a kupton, me mbështet njerëzit që i kanë kundërshtar. E ke parasysh? Pa, ja më leshin të bëjnë çfarë do. Ani pra, Elf, shife po që mujtë ma pre mirë, po s'mujtë po shkoj me qëtarë, s'kam qa me bo. Se në Maqedoni kam qef edhe shqiptarët e Maqedonisë, kam qef me kalua një. Ah, Takoj në njerëz, se më duan fort ato. Okej, se flasim. Po mujtë ma pre mirë, po s'mujtë s'ka gjë. Flasim. Sa ke mu nis? Nesër kam në orën e 6 mas ditës, në 8 do të me kanë atje ka aeroporti këtu, në një të nasë jam në Portugali, atje në Budapest. Një të nasë, ma pat një të drekës nesmit nisëm për në Malzi, Maqedoni. Nesmën? Po. Bilet për Hajde, Elishi. Hajde, bilet, hajde. I bje me net gati një ditë atje pra në Budapest. Një javë udhëtim për 3 orë rrugë. Ama prej e tjetrën ti. Prej e tjetrën. Prej e tjetrën, prej e lesht. Është ata gjetën në bursë, isha problema, bu nuk i kap dot rrop shtëpi, ishe për Shqipëri direkt, po s'desh, as aty në Rinas çajin mbyllën. Do të morën pyetje. Të marrin nga 2-3 orë të morën. Rinas, se s'kam punë me ty, në Rinas as ka A të punë. marrin më rrelër burr vaj lesa që vetëm me më tha njoni mua, hajde tha si i thon mua atij shefit aty thot, "S'ti më pa to ki thash vaj lesh." Prap si prap s'kam besim shumë se të marrin ato në pyetje. Sa kanë me të majnë, valla, del aty, vën pasaportën, kalon vetë, s'ke punë me policë. Po të marrin më rrelër burr se janë personazh që i njohim krejt më burr, do mos do thot hajde jesh këtu të kqyrin sistem më burr. Ka të marrin që ti muhabet, po tash edhe i ka, se duan ata ti kujton na. Po ata të qyrin sistem, pa pas nevojë me të majtë aty mos, se ata e dinë, e kanë sistemin përpara syve. Ato ta kanë emrin. Pa ku tjetër. Ishe thot ky nesër thot në mëngjes thot Lisbojnë thot për Goricë thot kana bileta, apo ja fut kot që ky. Po më ke. Jo, ro, po po ti për Goricë kana mirë no në modër. Ke më po po shikoj se ke sa dush. Pa qa, e kem gjetë mo, unë jam ndru me prej, shive motrën pjell. Ku ti unë me vesh nga biletët unë më burr. Jo, ro, po ke që kjo nesër thot në 6 mëngjesit që i ka sondu, unë ja shiva motrën. S'është problemi, po pa mirë kjo më por që që shirë të saj biletës 200 euro. Shko më valla në aeroport, Lisbon, shko aty e bën biletë aty, thuj du me ik për Goricë, sa ato ta bëjnë. Ua din me fol. Ko, atje? Po, ik në mjes, shko në mjes aty, te sporteli, thuj Pa du me jam më përse du me çekinat gati, o ele, por e du të kështu të gatshme. Se do të me shku me bo dhe çekinat, ta kush... Ka të gatshme, se tu dal prej Europës, do të E, se çekinin ta ban, ta ban edhe ti kur i pet biletën, mund është me e bo, një që merr vesh. E ke Po, parasysh? mund është me e ba, në gjë mund, gjë, mund është me e ba kur je mrena Europës. Po ti do të dash, do të shkosh se s'ban me dal jashtë Europës. E, kur thu ti kam e majt mua ato, di pse ke thy 3 mujorshin, do thojnë. Ka ke hy, thot i në Europë. Atje në Shqipëri. Sa shkosh në Rinas? A do të bëj një orë, ca 2 orë, sa bezdi i kam rëpte motra, kur të marr pyetje. E hy gatërrohet me ta se vazhdon të bën si njisha. A pa shefit bileti e? Nuk thojnë ata pse e ke thy, ata që se ke thy, ta vejnë sistem që e ke thy, jo, s'kan punë me ty. Po jo më të pyesin se nuk e di ka kam hy, unë se kam hy fshetës në Hungari. Ato të pyesin ka ke hy, thot. Si hynë, si ki kalu, pse s'dali sistem. Nuk e kam hy fshetës, thot. Jo po fshetës kam hy, po e din këtë më, po s'e kam thonë me kohë. Po mirë, më 2 muaj ka që ke ikë. Jo, rob të shtëpisë i kam 7 muaj në për rob. Mirë, thuj. Sa më bëj. Nuk shet kush me ty. I pa isi mirë që aty unë po sa të dal aty, sa të dal ani të hap live-in, ma polici, rob, shim. Ishte njoni kështu, ishte tjetri ashtu. Merr gjorë. Po, që se me gjorë, po se... Atë me ta tërguj rrugë tjetër. Ah, Në ravionin Lisbon, Zagreb, Zagreb vjen me makinë, Shkodër, Zagreb, ku në Serbia? Kroaci. Marë 10 orë me makina. Po jo, më nuk ka 10 orë Zagreja, Kroacia, ha? Është afër. Rob. Po, unë është me marrë, prej aty ku je, hajde në Zagreb. Prej aty vjen me makinë, direkt deri në Po si që thënë, 6 orë. Po, me makinë. Po që shiku me pa pas ke biletën e ke direkt më sonte, mjes. Në orën 6 mjes e ke Lisbojnë, thot atje në qashe, Malzi, por Gëricë. Si ka mundësi pas ka, pjesa është vend turistik, më duket Mali Zi, rëp, shkoj shumë. E njohin shumë për Gëricë. Sa dush, po si jo, je. Ha? Je sa dush. Po bro, Ma të mirën vend e kemi marrë Podgoricë. Po bro, që ta po thomë unë, burr. A pa shef që të jeshët bilet, si e ka emi që e bilet o çuna? Ta këshi presë të mërë, se s'bëka shtrejt më 300, 250 euro. 6 mjesit e kemi. Po shko në aeroport o vë. Prej, qysh i tash? Po, qofë sa është, unë iki që tash e burr, po puna thash ta pres. I kam më burr, se kam i 300 e ca euro në xhep, po. Pa i ka se ngeli pa lego e elfari ka në një rrugë për burr. Po shko aty është, shko në aeroport të thuj du bilet për në aty, për në Podgoricë. Po ku e di a ka vend më rel që më që mu këtë në aeroport si shive nënën o për si Po mirë, se sa të bën taksia, 20 euro bën me shku në aeroport. A sha, burr do shkoj të sërëllodhëm, do shkoj të bëj rrobat gati, shkoj deri atje kot me pas ktheu dhe jashtë i hu. A s'mund e shef ti që ty në biletën a? Po e shoh, po e shoh. A ne pra se po a mbylli live. Nuk blihet në aeroport, thot kjo tjetri. Po blen, në aeroport e blen direkt. A qa Barcelona, Barcelona, thot kjo. Barcelona. Të shikosh të marrë, të marrë arrestu, thot polic, më shpinë. Rëp të shpisë më të regu dhe me live hap, sa të zbres, ja hapi live, sa të zbres Barcelona, të shikosh të më prit. Rresht. A është problema se sa është gjava i leshin. E forta më ikër në Barcelonë, me shku e mos me të nalë policia, rëp. Se në motor nështë ose është boj gjo, mos se si ju hakarjet, ju se kanë i gjotë, dhe pos pate fakte, kështu nuk të qesin kërkim kollaj. E jani po, se po dal pa mylli. Shne. Iko që unë hajt natën, ju rritë zotit, ta shohim ja që ke po bo mirë, su bo. Kam biletën tjetërën, 200 erëshën. Pa e mylli, hajt ju rritë zotit, ta shohim ja po që se bo që ke bilet. Mirë, po s'bonin pjesë motrës vet. Kam tjetrin Budapest, Maqedoni. Larg është me Maqedoninë, apo 5 orë që jara me makinë. Ika, hajde çuna, respekte.